Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falëndërimi të konë Allahu Azza wa Jall, paqja lavdërimi i tij qoftë me vullën e pejgamberëve Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen dhe shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë ata deri në fundin e kësaj bote. Vazhdojmë me librin Të ecësh me gjurmët profetike dhe kemi arritur këtë tema shenjat e kiametit, duke përmendur disa hadithe të shkurtra në lidhje me shenjat e kiametit. Dhe në mënyrë të përgjithshme do të përmendim këto hadithe për të treguar vërtetësinë e fjalës profetike dhe vërtetësinë e shpalljes që i ka ardhur të dërguarit ton Muhammedit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, i cili në më shumë se 1445 vjet më parë na ka lajmëruar për ngjarje që do të ndodhin në ummetin islam dhe në botën ku ne jetojmë pas vdekjes së tij alayhi salatu wasallam. E para është hadithi i Anesit radiallahu anhu, an Anesin qala لو حدثنكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم, do t'ju tregoj një hadith apo fjalë që e kam dëgjuar prej pejgamberit alayhi salatu wassalam, la uhaddithukum bihi ahadin ghayrin, nuk u ka treguar ju më parë askush tjetër përveç meje. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, e kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wassalam të thotë, inna min ashrati as-saati, me të vërtet prej shenjave të kiametit, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, an yarfa al-ilma wa yakthara al-jahl, që të ngrihet dituria, pra zhdukja e diturisë dhe përhapja e ignorancës. Wa yukthara az-zina, do të përhapet në mas zina, immoraliteti. Wa yukthara sharbu al-khamr, do të shtohet pirja e alkoolit. Wa yaqillu ar-rijalu, do të paksohen burrat, pra do të ketë shumë pak burra. Wa yakthura an-nisa, do të shtohen shumë gratë, hatta yakuna lil 50 imra'atan al-qayyim ibn al-wahid, pra derisa të arrijë një burr të përkujdeset për 50 gra. Shikoni pra fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, pra nga shenjat e kiametit thotë do të ngrihet dituria, dhe këtu bëhet fjalë për dotërinë e fesë, pra do të ketë shumë pak dietar të fesë, do të shtohet ignoranca, do të shtohet zina e moralitetin mas, madje shumë shtete e kanë ligjëruar kurvërinë, prostitucionin me ligj, dhe është përhapur në mas. Do të shtohet pirja e alkoolit mas, dhe kjo është e vërtet ka ndodhur. Pra do të ketë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një burr do të kujdeset për 50 gra, pra do të paksohen burrat dhe do të shumohen gratë, saqë një burr do të kujdeset për 50 gra, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kjo për shkak të luftrave dhe gjakderdheve të mëdha që do të ndodhin. Në hadithin tjetër, an Anes, për Anesi po ashtu, dhe në falni nga hadithi tjetër e Abi Huraira radhiyallahu anhu, an-nabi sallallahu alajhi wasallam qala Rasulullah sallallahu alajhi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta yuqbadu al-ilm, nuk do të ndodhi kiameti derisa të ngrihet lart dituria, pra zhduket dituria. Wa takthura az-zalazilu, dhe të shtohen tërmetet, dhe kjo ka ndodhur. Wa yataqarabu az-zamanu wa tadhharu al-fitan, dhe koha do të afrohet, pra ngjarja do të vinë aq shpejt sa për shembull njerëzit u thonin dikur me kafsh, me anije, sot ta thonë me avion, nesër do të thonë me gjëra më të fluturuese, pra do të afrohet koha. Wa yataqarabu az-zamanu wa tadhharu al-fitna, do të shfaqen fitnet, nga tresat, gjëra të luftra të mëdha. Wa yakthura al-harju wa huwa al-qatl, do të shtohen luftra, thot pejgamberi sa, dhe vrasja në masa, dhe kjo po ndodh dhe ka ndodhur. Hatta yakthura fikum al-malu fayafidu, po ashtu do të shtohet shumë tek ju pasuria. Pra do të derdhet pasuria lum, pra do të kenë shumë vende që do të kenë shumë pasuri dhe ajo nuk do të ketë shumë dobi tek njerëzit. Zoti na ruaj. Në hadithin e Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati at-Tabuk. I kam shkuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në betejën e Tabukut, wa huwa fi qubbatin min Adam. Dhe ai kishte në kokë një kubbe, pra një kubbe, një kokore në kokën e tij, faqala u'dud sittan bayna yaday as-sa'a, tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, llogarit ose numëro 6 ngjarje të mëdha përpara shenjës kiametit. Ka thënë mauti, vdekja ime, dhe kjo ndodhi, vdekja e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Thumma fathu Beit al-Maqdis, shlirimi i shtëpisë xhamis Aqsa, Beitul Maqdis, pra Kutsit, dhe kjo arriti në kohën e Omer bin Khattabit radhiyallahu anhu. Thumma mautatani ya'khudhu fikum ka
kuasil ghanem, pasaj dy vdekje të mëdha, pra dy vdekje të mëdha, e cilat do t'ju marrë juve si tufat e deleve, e baktive. Pra, edhe kjo ndodhi në kohën e Omerit radiallahu anhu, taun, pra vdekje për shkak të smundjeve dhe epidemive që ndodhen në kohën e profetit, në kohën e Omerit radiallahu ta'ala anhu, në kohën kur shumë prej sahabëve u shfarosën në Sham, në vendet e Shamit, për shkak të epidemive dhe smundjeve që ndodhen në atë kohë si lebra edhe shumë të ngjarje të tjera. Pra, edhe këto gjëra kanë ndodhur dhe çka të thotë që duhet ta shtojmë imanin në fenë e Zotit dhe të ndjekim rrugën e profetit tonë alayhi salatu wassalam, i cili nuk flet nga vetja e tij, por me shpallje që i vjen prej Zotit të tij.